Terzi Hanna për prezentimin shumë të bukur. Është vërtet knajsi dhe shumë emocionuese për mua, do të më dyherë jam emocionuar, një herë kur kam artiklin ambasadori, dhe këtë herë që ndodhem për para jush në një atmosferë kaq të bukur. E ndërruar shkëqësia juaj, zonja Presidente Republikës Kosovës, zonja Osmani. Është vërtet, faleminderit për prezencën tuaj dhe është knajsi që ju kemi pranë këtu, dhe që na ndërruat edhe me fjalimin tuaj aq të bukur, të hapur edhe shumë original, më të nduket që vjen sinqerisht. Të ndërruar pjesëmarrës të diasporës, të organizatave të ndryshme, përfaqësues të organizatave dhe partnerëve të ndryshëm të shoqatës së Kerminit, të nderuar edhe drejtues të Kerminit dhe gjithë bashkëpunëtorët që kanë bërë të mundur këtë organizim kaq të bukur. Është vërtet nderë dhe për mua faktikisht shumë e vështirë të flasësh mbas dy paraardhësve të mi që folën me aq bukuri për diasporën, për vlerat e diasporës, për vlerat e asaj që sjell diaspora. Si pjesë e mërgatës ose e shqiptarëve që janë larguar para 30 vjetëve, qoftë për studim apo dhe për punuar më tej, e kanë të vështirë të flasë çfarë ne kemi bërë, sepse në familjen e themi që çfarë i bëjmë dhe japim nuk e përmendim. Prandaj do doja më tepër të ndaj me ju një përvojë personale se si ne ndjehemi, se çfarë përpjekje bëjmë dhe pse duhet dhe kemi mundësi të japim dhe më shumë. Unë kam mbi 30 vjetë që vërtet jam në diaspor, mund të them, por dhe kam udhëtuar shumë. Kam jetuar dhe punuar në 5 vende të botës, një përvojë e jashtëzakonshme duke parë dhe përjetuar jo vetëm bukuritë e atyre vendeve, por edhe janë, do të thënë, qytetet demokratike duke parë dhe zhvillimin e shoqërisë në ato vende. Dhe jam shumë e bindur dhe shumë nga ju kur ktheheni në vend lindje, gjithmonë mendoni, të paktën shumë ka ndodhur mua, kemi mundësi pse mos bëhet. Unë vi nga Durrësi, them Durrësi im së pari, pastaj them Shqipëria dhe pse jo dhe rajoni. E bëj këtë pyetje e kam bërë çdo vit që vi dhe tani vi dhe më shpesh, falë edhe bashkëpunimeve që kemi më shumë qoftë në komunitetet shqiptare, po dhe këtu në Kosovë dhe në Shqipëri. Duhet të filloj një pjesë, nuk do të zgjas shumë, sepse mund të flasë pa fund edhe e di që avniu që do vi pas me e do thotë mos e zgjatë shumë. Një nga simbolet që mua më përfaqëson dhe që gjithmonë kam djerë, që në fëmijërinë time në shkollë kemi pas, na kam pas treguar historinë e dallëndyshëve. Dallëndyshe që shtektoj, largohen, lënë folen dhe kthehen përsëri në folen e tyre. Unë kam qenë e vogël dhe i bëja gjithmonë pyetjes, sa fantastike është të shtektosh, të thosh, do mos kur vjen nga një vend të mbyllur si Shqipëria që ka qenë izoluar, dhe nga nga tjetër si e gjenë folen ku ktheheshin aq të vogla dhe në një, si më thëmë, hapsira aq të madhe. Më vonë kemi ndjerë këtë simbol edhe tek rilinda si tanë, dhe sot, faktikisht, shpesh ku kthehemi në Shqipëri e shikoj vetëm pak si e dallëndyshja, kur më kujtohen dhe vargjet e Filip Shirokës, që thot dalë ndyshe shko. Jo më kotë rilinda si ti kam përdo këto, dhe tani besoj më bashkoni dhe shumë nga ju që mund të ndjeni këto madhë që vjen me malin, me dëshira, dhe me folen që e gjenë, për pamërë si son kam 30 vjetë, jam e knaqo që bashkëshortin dhe pëse kupton Shqip nuk më dëgjon, se thot shpia jo të është në Paris, por për mua foleja dhe shpia ime kryesore është në Shqipëri. Dhe si pjesë e diasporës, me siguri, sahër që jemi këtyr, kemi pasur dhe këtë pasionin, ide për të bërë diçka,
Mund kemi ardhë dhe me investitor nga vendet ku jemi, me kompani, mua më ka ndodhur, dhe mund kemi dhe zhvenyer. Më ka ndodhur dhe zhvenime, por edhe prap ne kthehemi. Prap ne vim dhe prap dëshirojmë të bëjmë shumë më tepër, sepse na bashkojnë tre gjëra të përbashkëta. Dashuria, vendosmëria dhe besimi që këto vende, ky rajon bëhet me pak përpjekje dhe me shumë bashkëpunim, sidomos në kushtet që jemi tani ku komunitetet shqiptare janë akoma më të organizuara, ku diaspora shqiptare është akoma më e mirë integruar dhe ku i gjejmë në shumë sfera të shoqërisë, si në art, në shkencë, në sport, në drejtime të korporatave të ndryshme. Sot ne jemi për diaspora flet. Po, diaspora flet, vepron, po erdhi bashkëkrijon. Dhe si do ta realizojmë këtë, kjo është kryefjala e kësaj konference, unë nuk do ta zgjas shumë për këtë, por shembull i bashkëkrijimit, do doja të kapja diçka shumë të thjeshtë, është Gjermini. Gjermini ka filluar para disa vitesh nga një bashkëkrijim i tre bashkëdhetarëve tan, dy nga diaspora, një nga Kosova, Liza, Marku dhe Behari. Dhe sot ata hodhën farën e parë, para disa vitesh, sot kjo farë është ngritur, është bërë një pemë shumë e bukur, me rezultate një organizatë nga më të mira që kemi, ka krijuar identitetin e vetë, ka treguar rezultatet me punën dhe me projektet e sukseshme, dhe një nga sukseset është dhe konferenca Diaspora Flet, dhe një nga produktet e tjera do jetë një program që vjen do të prezantohet pak më vonë, që quhet Original për të rinjtë e diasporës. Si antare e bordit ekzekutiv të Gjerminit, ndjerëm jo vetëm e privilegjuar, e nderuar, po dhe një detyrim, do me thënë, shumë të madhë që të shpresojmë që ne të zgjerojmë, Gjerminin të fuqizojmë dhe në rajon, po edhe në diaspor kemi zyrat e Gjerminit. Shpresojmë me objektiva konkrete. Sot jemi këtu të mbjellim shumë fara të reja, idesh, projektesh, bashkëpunimesh dhe të përfundojmë këtë me iniciativa konkrete që dhe ti qojmë edhe më tutje. Ideja është që këto fara, se cili nga ju e ka në çantën tuaj, është kjo karta e vogël që është një farë, vërtet farë bime, që e keni për detyrë kur të shkoni në shtëpi, ta mbyllni në vazot e luleve, ta uisni dhe përkujdeseni që brenda disa jave të shikoni frutet edhe të bimës, po edhe të luleve. Kështu është edhe puna që ne duhet bëjmë këto. Jam e sigur se ne nga kjo konferencë nuk do të kemi vetëm një diaspor flet të katër, po do të kemi shumë aktivitete paralele, fal të gjitha sesioneve që do të dalin në këto tre ditë intensiv. Dhe së fundmi doja ta mbyllja me disa vargje që i përshtaten shumë mirë të gjithë ne nga Andre Mjeda. Andro, njëri sot ma shumë se kur, fol njëhet zani dhe një skare. Dhe pro e lënë provat prekshme, puno kopshtin e mëndjes gjithmonë, duaj, duaj dhe vetëm duaj. Ju faleminderit.